Qytarët të cilët jetojnë vendet destinacionet që i vizitojmë her pas here janë të shumtë sepse i gjenë në çdo cep të botës dhe ne mund të flasim për ditë këtu sa të duash, por pa e marr opinionin nga ata të cilët e jetojnë për ditë dhe shkelin kurët, kaldrëmet, trotuaret për ditë, padyshim që bëjmë një punë të çal. Kështu që ne kemi të ftuar edhe njerëz nga Kanadaja sepse edhe Kanadaja ka një komunitet shqiptarësh. Po gjatë madhë dhe këtë s'ka nevojë të athemi, ne ju e dini. Ne kemi të ftuar një zonjë cila ka emigruar që në 2002-shin. Në Toronto të Kanadas, ku e thamë edhe njërë, në Toronto janë shqiptarët. E duke u marrë me sipërmarrje personale nga njëra kompani në kompanin tjetër, sot ajo ka ardhur këtu sepse po zhvillon pushimet e para njërë, mirë se vjen. Elona Sotiqoti. Mirë se erdhe. Deri të shumë kënaqësi që jam këtu në studio me ju. Urojmë që të shkojnë mirë pushimet. Deri tani shkëlqyshëm. Sa kur erdhët njëherë? Ne kemi ardhur në shkurt dhe nuk ishte planifikuar që qëndronim kaq gjatë, mirë po Shqipëria ka këtë anë që të thithë të bën për vete, kështu që nga këto janë pushime. Në shkurt do janë pushime. Edhe ikim shkurtin tjetër. Të lutem, janë pushime. Më duket se ka arsye të tjera që atje kanë qenë të mbyllur dhe këtu ne ishim një çik më tapë. Edhe ky është sekret tjetër që aktualisht kur ne lam Kanadan në shkurt, praktikisht vendi ishte i mbyllur, shkollat ishin të mbyllura, ne kemi dy mi të vegjër 52 vjeç, kështu që menduam një mundësi fantastike për të eksploruar Shqipërinë, për të prezantuar pak fëmijë dhe me gjuhën shqipe dhe me kulturën shqipe, sepse jam shumë krenare që e kanë DNA-n e tyre shqiptar. Dhe kështu që morëm kohën tonë, pa u nxituar, tham po ja kaloj mirë pa me Terezi, pa asnjë lloj programi, dhe kështu që ajo qëndrimi 2-3 muaj u shtyt ca më tepër. Ju keni emigruar drejt Kanadas në vitin 2002. Çfarë ju lidhi fillimisht me Kanadan? Në fakt kjo ka qenë një zgjedhje që ka bërë i mat. Okay. I mat ka qenë artist në ansamblin e valleve edhe këngëve, ishte pjesor e orkestrës dhe muzikant, dhe ai ka parë pothuajse gjitha vendet e Europës, të botës, Amerikës dhe Europën. Kështu që kur ai ka vajtur në Kanada për herë të parë në 97-ën, ishte një vend që i ngjiti dhe më njëherë ka thënë nëse do emigrojnë ndonjëherë në time, besoj që Kanada do ishte vendi ku do zgjidhte që ta sillte familjen, dhe fatikisht kështu ndodhi. Mbas trazirave të 97-s, i mat vendosi të qëndrojë në Kanada. Dhe si redhim, bëri të bashkim familjar dhe ne u bashkuam bashkëto në 2002-shin. Fantastike. Kjo nuk ishte zgjedhja ime direkte. Po, me valizën për vete të detyruar. Duke mos qenë zgjedhja jote direkte, ai momenti i parë kur arrita aty. Shumë pyetje interesante. Në fakt, momenti i parë ka qenë shumë breslënës dhe që nuk do harrohet kurrë. Sepse ne kemi lëvizur dhe kemi fluturuar në Kanada në janar të 2002-shin. Do thot ishte kulmi i një dimri dhe një ditë tipike dimrore në Kanada. Dhe një vajzë që vinte nga Mezdeoj në qytetin nxehtë si Tirana, ku ne borën e shikonim me dylbi. Njerë 25 vjetë, kur binte ishe fmit më të lumëtur që dilim dhe priknim ato flokët e borës. Mbaj mend që kemi arritur natën në aeroport dhe nuk duke shtuaj sa asgjë për jashtë. Dhe me zi që prisja mëgjesin që të dilja ndritaj dhe qikoja ku jam dhe qëpar kam rëtë për qarë. Dole mëgjes, prapa zjes duke. Pash, ishte shtë gjes bardë, dhe thash, o zot ku jam. Mirë po, për te atësaj ftoqësis që të kryon bora, se mos për ne që vim nga një vëndin zetë me zdetar, Kanadaja gjitha një ngrotësi tjetër në Kanada që e mundat të të ftohtin. Okay. Kështë gjithë për gjithë shqiptarët që janë të kureshtur dhe janë më dyshje për rritisën në Kanada, mos ta kemi fare me rak të pjesën e të ftohtit se ka zgjidhje dhe janë kushtet mësë optimali që nuk e ndjen realisht dashur. A është e vështirë për shtatja pastaj me njerëzit, me shkollën, me punën, se vinë gjitha radhë? Vinë gjitha bashkë. Në fakt është një kulturë tjetër, është një kulturë anglosaksone, mirë po Kanadaja është tipike për diçka që ka një kulturë multikulturore dhe njerëzit janë shumë të ngrohtë, sidomos ndaj emigrantëve. Madje më bërën të përshtypje se si në fillimet e mia, ditët e para që jam regjistruar dhe vazhdova gjimnazin në Kanada, mi kesha ime parë dhe personi i parë që më shafruar ishte një vajzë kanadeze, e cila më pa një new entry që isha element i ri në klasë dhe më afroj. Dhe
Nuk jam dirë asnjëherë e huaj, dhe kjo është gjë që më ka pëlqyer më shumë nga Kanadaja, sepse kanadezët janë shumë të hapur dhe janë shumë mikpritës dhe janë madje mund ta them me bindje plot, mund të jetë shteti më mikpritës ndaj emigrantëve. Ndje shumë i lirë, shumë i barabartë, shumë i mikpritur. E shohim zakonisht edhe në përtitujt e gazetash, në përtitujt e mediash dhe uroj që të mos jetë vetëm titulli i gazetash, sa shohim raste të tilla si Trudeau, i cili kur ishte kriza e emigrantëve nga Siria, u tha keni dyert e hapura, edhe e shohim pasaj edhe në të marrë njerëzit në funksionet nga më të larta, njerëz që janë nga background nga më të ndryshme, nga background emigrantësh, gjë që është e rrallë që ti të vish si emigrant në një vend dhe të bësh ministër i një vendi ashtu. Është shumë e vërtetë. Kështu që kjo është reflektuar edhe në përditshmëri, po? Është e vërtetë, mund ta them me bindet plot që Kanadaja nuk është vetëm vendi që është i realizuar si rrethoi e masë emigracionit ndërkombëtar, është i vend shumë multikulturor që do thotë sapo gjë e parë që vëre kur jeni në Toronto, ke një shumë dëshmëri racash, kompesh, etnish, gjuhësh dhe më vjen shumë mirë që vitet e fundit dhe shqiptarët kanë zgjedhur Kanadan si vendin për të emigruar dhe masivisht, është i preferuar dhe me të drejtë. Ajo që vërtet vlen ta komentoj është që Kanadaja është një vend si Amerika, mund të them që të dyja ka një ngjashmëri, ndoshta pak më ndryshe nga Europa që është më tradicionale, më klasike, më e përmbajtur në zgjedhjet që u jep dhe mundësitë që u jep njerëzve, sidomos të rinjve. Kanadaja është vendi ku jo vetëm je ndihesh i lirë për të shprehur, po them që mundësitë janë të mëdha dhe nuk ke ato barierat që mund të kesh në disa vende të tjera të Evropës. Për shembull, një ndarje që kemi bërë ne me të ftuarit që kemi pasur, në Amerikë për shembull shkojnë njerëz që duan të punojnë, biznesmenë dhe njerëz të tjerë. Risk takers atë çmendur. Kurse në Kanada është përqendruar shumë, janë përqendruar intelektualë. Intelektualë. Është vërtet. Kanada ka bërë një emigracion ndryshe nga Amerika, mendoj, nuk jam personi i duhur për të komentuar për këtë pjesën, po them me siguri që antarët shqiptarë, dokumentitet shqiptarë në Kanada janë kryesisht familje intelektuale që kanë ardhur me aplikime dhe si rezultati i bagazhit të tyre arsimor, profesionit, gjuhës dhe kanë ardhur të kompletuar në Kanada dhe si rrëdhim dhe integrimi në shoqëri ka qenë më i thjeshtë. Prandaj sot dhe shqiptarët dhe në Toronto dhe në qytetet metropole të Kanadas janë të integruar shumë mirë në pozicione të mira, në kompani, drejtojnë kompani dhe kanë lënë domethënë një shenjë në shoqërinë kanadeze dhe pse kanë relativisht pak vite. Sepse në fund të ditës është një vend me një popullat jo fort të lartë, jo 40 milion nuk e marrin, kështu që le të themi kështu edhe në raport me popullatën, një komunitet sado minoritet që tjetë lë shenjën e vet. A ka një kanadez tipik? Se, okay, multikulturaliteti, ka emigrant nga të gjitha anët, po një kanadez tipik, a ka? Mund të thuash nëse ka një kanadez tipik, tani... Të gjitha është si jo shumë jam që kërkojnë të falur më zdo fraze? Kanadaja është vëndi që mund të dëgjosh fjallën I'm sorry më shumë se zdo fjallë tjetër, dhe më thënë janë shumë cilë, shumë dhe këtë e konfirmojnë dhe... Në 5 fjallë 4 janë I'm sorry. Dhe këtë e konfirmojnë dhe Amerikanët, se që në akuzojnë që rinë shumë polite, thonë me apo pa drejt, unë them që është gjë e mirë, dhe madje për ne që jemi emigrantë dhe të huaj, ne si mendira asë njëherë të huaj në Kanada, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Nga pikpamja e popullsisë në raport sa veta, a mund të themi që ka tipik, se kjo ishte pyetja. Ka tipik, por kjo tipike ka një gamë të madhe, domethënë, mund të themi që tipik është një kanadez që familja ka emigruar, po themi 2-3-4 breza përpara, se mos harrojmë dhe Kanada ka një histori jo shumë të gjatë. Sigurisht. Kështu që emigracioni masiv në Kanada, mund të themi që ka filluar aty rreth viteve 1900, fillim nga greket, italianët, dhe më pas nga një pjesë Evropës lindore, një pjesë Evropës jug lindore. Edhe më pas nga Bondazia dhe këto. Mirë po, Kanada e ka një diçka interesante, që është një melting pot e quen ato, është ai kazani ku njerëzit futen përzihen, por nuk humbasin identitetin e tyre. Okay. Mirë ato, kur kalojnë 1, 2 dhe 3 breza, jam e sigur që nëse fëmijët e mi vendosin të jetojnë në Kanada dhe ata do kenë pasardhësit e tyre, them që ato do jenë realisht tipik kanadez. Sigurisht, është e vështirë që pastaj të ruash edhe këto nuanca, dhe pikërisht për këto nuanca do e të pyesja. A e merr malli shqiptarin kur është në Kanada për të dëgjuar atë komshiun që bërtet? Nuk të merr malli shumë, prandaj në shqiptarët bëhemi shumë shqiptarë, se nuk dëgjojmë kush shiqet për ta, si, por
por ne bëjmë shumë njëri tjetrin se i bërtasim njëri tjetrin kur gjejmë mundsinë. Se do njeriu edhe të shfryj diku se do njeriu të zihet për parkimin. Prandaj them ku të parkosh nga ata. Ja shteti nuk ndodh asnjë gjë. Asnjë gjë nuk ndodh. Është interesante se si dhe pse jemi në Kanada, shqiptarët bën shumë shqiptarët, nga që ne gjejmë vetëm akoma edhe jo vetëm shqiptarët. Po ne bëjmë shumë edhe edhe ironikisht edhe me italianët dhe me grekët, sepse gjejmë shumë përbashkëta, sigurisht, duam gjejmë shumë përbashkëta me vendit me komshin tan, sesa ndoshta me një person që vjen nga Azia që kultura ndryshon shumë. Kështu që në këto familje ballkanase po dëgjon zëra të lartë, por Elona me studime në shkenca politike e më pas në aktivizëm e më pas edhe në sipërmarrje kryesisht në real estate. Kam fjalën dhe pyetjen e kam në lidhje me organizimin e jetës në Kanada. Në mundësitë që Kanadaja të jep për të bërë karrierë, në mundësitë që Kanadaja të jep për të ngritur në shoqëri. Është një vend me një terren të tillë miqësor, pra i duhet njeriu që të punojë si një frenetik i New Yorkut apo i duhet njeriu të thjesht të dedikohet një degë të caktuar dhe eventualisht do arri një pozicion të caktuar. Mendoj që të gjitha janë sjellje. Kanadaja ka të mirën e madhe që njerëzit janë të lirë të zgjedhin dhe madje liria për të zgjedhur shkon deri aty tek në pikën që zgjedh punon shumë apo zgjedh punon pak. Mendoj që Kanadaja ka një standard tese gjithë të lartë si vend dhe nëse ke një punë dhe një rrok, po themi, dhe ke një orar, po themi orarin tipik që është 8-9 ose 9-5, prap të ardhurat që ja krijon vetes janë relativisht të mira dhe mund të bësh një jetë të kënaqshme, po pa u stërpacuar dhe pa u lodhur. Torontoja, qyteti ku unë jetoj, është një qytet shumë dinamik dhe njerëzit e pëlqejnë, madje ngjason shumë Europës në sëmos në pjesën e verës, ku njerëzit mbarojnë punën dhe mezi shpresin të dalin, qijojnë atë pijen me miqt, nëpër bare lokale, të shtunave të dielave i kalojnë në parqe. Domethënë, nuk mund të them se Kanadaja është ai vendi ku njerëzit punojnë me fanatizëm, sigurisht nëse ke dëshirën të ecësh përpara, mundësi të ekzistojnë, por mund të them që Kanadaja është një mesme art, që mund zgjedhësh ti tosh mirë, po dhe pa u strapacuar dhe munduar në ekstrem, duke munduar të kryesh një balancë jeta. Mendoj që ky është opinioni për Kanadan. Shtrenjtë shtëpi në Toronto, a? Kjo së shje keqe për leqemi të real estate-it. Se dojë me të samishtë e mi në lidhje me këtë dhe në lidhje me real estate-in dhe sësa pasurit e paluetës me janë duke urritur gjithandej në përbot, se sigurisht edhe me rritje në popullatës edhe. Pa tjetër. Dhe Toronto rankoj në Mosgaboj si një nga vëndet. Vëdhe më të shtrenjta nga vlira e pasurit dhe patunqme. Kjo është shpjegueshme për faktin që Kanadaja ka një numër të madh dhe migrantës që kërkojnë të hyjnë dhe këto janë migrantë që kryesisht vinë me të ardhurat të mira nga vendet ku nga vendet e origjinës. Dhe me të drejtë, investimi më i sigurt dhe një aset që mund të investosh lekët dhe pa rrezikuar shumë është pa diskutim pasuritë e patundshme. Për faktin që aty ka një dinamik tjetër tregu i qeradhënieve, domethënë për shumë njerëz shtëpia është një strehm mbi kokë, po për disa njerëz kanë zgjedhur që në real estate-in ta përdorin dhe si instrument investimi. Kështu që ndoshta kjo i ka dhënë edhe pak zjarr tregut të real estate-it, ka të mirat dhe të qiejat e veta, po këtu jemi për të diskutuar këtë pjesën e mundësive. Sigurisht. Të pyesim për Kanadan si një destinacion turistik, si një vend ku një turist vendos të vijë dhe çfarë janë ato lokacione që nuk duhet i lëri në asnjë mënyrë papar. Atëherë nëse unë do kisha një tur, desha një tur operator ose kur më vin miq dhe të afër nga jashtë, gjëja e parë që bëj, i marr për dorë dhe i çoj te kampusi i Universitetit të Torontos. Okay. Për mendimin tim është një nga pikat më të bukura për të parë dhe shënon shumë histori, ka një arkitekturë të veçantë sepse kampusi i Universitetit të Torontos mund të jetë një nga kampuset universitare më të vjetra të Amerikës Veriut, dhe si redhim ka ruetur atë stilin arkitekturor të Anglisë dhe të shkollave tipike angleze dhe atyre parqeve të mëdha shëtitoreve, kanë disa kafeteri brënda të këndshme. Është hapur për vizitorët. Po, sigurisht, është hapur për vizitorët, ma ti është në qëndër të, në zemër të Torontos. Sa po del nga kampusi, ti aty nuk e kuptojnë që je në qëndërën në zemërën e zemrën financiare të Torontos dhe është një start shumë i mirë për të filluar për të dhënë pak shije qytetit.
ka Toronto ka është një qytet tipik metropolitan, mm-hmm. mund të them që ka e shumë histori sa çka ndoshta disa qytete të tjera të Europës, por e bukur e Kanadas është që dhe ato pak vite histori, relativisht krahasuar me Ballkanin, që ne kemi mijëra vite histori, Kanadaja diti ruaj me shumë fanatizëm, i shpreh dhe i promovon si pak vende, mm-hmm. dhe ato krenohen që universiteti i tyre është 150 vjeçar, ndërkohë un them ne kemi 560 vjet histori me shkollën e parë shqiptare dhe megjithatë Kanadaja ka një pasuri të jashtëzakonshme në turizëm natyror. Okay. Dhe është vendi i dytë në botë. Sa herë i ke çuar, sa herë ke shkuar vetë një herë te ujvara e Niagarës? Aty ujvara e Niagarës është destinacioni që mund të themi pa frikë mund të shkojmë edhe një herë në 2 muaj, sepse nuk është vetëm ujvara e Niagarës, ai është një magnet që thith turistë si nga gjithë zona e Ontarios dhe nga Amerika, sepse aty ndodhen dhe kazinot më të mëdha. Mm-hmm. Që është magnet zbavitje për të rritur, po ka dhe parqe Luna Park dhe parqe fëmish të fantastike të bukura, mm-hmm. ka një është një pozicion, është i pozicionuar në një është një pozicion gjeografik shumë interesant sepse ka dhe një natyrë shumë të bukur, por ka edhe disa rrugë të qytetit që janë të gjitha si thua është ajo the strip, mm-hmm. që janë dyqane, lokale, okay. bare, domethënë nuk gjehesh pra, asnjëherë. Edhe natyrën e jetës urbane që kanë në një lokacion, edhe natyrën edhe po dhe, e gjithë Kanadaja, po dyshim që është një vend masiv, një vend shumë i madh dhe ndoshta popullata është organizuar kryesisht në përqendra urbane. Urbane. Po nëse njeriu vendos që të udhëtoj, është ftofët me shku në vendet tjera apo nuk mendoj se do shkojë. Do ti e ka sikletin aty vazhdon. Ballkanas e ziu. Shikoj ne jemi Ballkanas dhe jemi gjak nxet. Mirë po aty një xhup i mirë të bën punë dhe makina mbocet këtë ngroje dhe mund të shkosh gjithandej. Kanadaja i ka këto mundësitë që moment që del nga makina është pak ftohtë në rrugë, s'e mohoj. Dimri ne kemi pak të ftohtë, megjithatë sportet dimrore, komoditetin që t'japin infrastruktura, ambiente publike, private, shtëpiat e gjen ngrohtësi nga makina në ambientet e mbyllura dhe sigurisht që ecja në këmbë limitohet pak në dimër, por e shfrytëzoj maksimalisht verën dhe pranverën. Gjatë verës dhe pranverës besoj se njerëzit shkojnë nëpër parqe natyrore, gjë e cila nuk e mungon në Kanadë. Karakteristike e Torontos, mm-hmm. Toronto në verë dhe në pranverë është një qytet komplet ndryshe. Okay. Ti mendon që nëse Toronto do kishte sezonin e verës të zgjatur, mm-hmm. më shumë se 3 muaj, do ishte vendi më ideal në botë për të jetuar, okay. sepse ka tjetër vibe, ka tjetër energji. Toronto ka një shtrirje rreth liçenit të Ontarios, mm-hmm. që është një liçen gigant, ku në verë nuk mungojnë varkat, xhirot me anije, në ishull. Thash, kanadezët dhe kush jeton në Toronto i bën një jetë gjysmë amerikane, gjysmë europiane. Do të thonë, ka vera ka shumë lezet atje, njerëzit i ke të thash në barbecue, në parqe, në lokale, në pube. Për fat verë sot shumë vonë, në orën 10, kështu që kemi të zorshme të vëmë dhe fëmijët të flenë herët në verë. Duke përdorur grila. Po, lëri të shkretë. Është do më zorshme. Shijojnë se zbënë. Elona, ne do të përshëndesim dhe të falenderojmë shumë. Se keni ndarë mendin akoma kur do ikni? Do e shijoni dhe verën besoj. Do ishte tort tash. E bëje tamam. E di pse? Duhet një pushim pas pushimit. Duhet një pushim pas pushimit. Në fakt themi do shijojmë dhe pjesën e plazhit, pak të breakdate të jugut dhe pastaj them nga Koriku do lëvizim. Të vinë njeriu në shkurtë. Ti ke tash që filloi plazhi. S'ka kuptim, po s'le me kaluajer. Po s'ka ku shkon andej një. Dhe porosi. Kemi vënë plazhun të bukur në Ontario, po jo kaq të bukur si Mesdeo, si skutohet. Prap, është ftoht. Është një plazh i freskët. Besoj. Dhe kur të vish herën tjetër me miq urojmë. Urojmë që edhe turizmi i Shqipërisë padyshim që edhe në këtë mënyrë zhvillohet, edhe nëpërmjet shqiptarëve që jetojnë përdit dhe marrin miqtë e tyre dhe sillen këtu. Faleminderit që ishe me ne. Ishte shumë kënaqësi që isha këtu. Kënaqësi, do të shihemi përsëri kur të vim prapë në Kanada. Shumë suksese në gjithçka që të bërë dhe ti dhe të gjithë shqiptarëve që po na ndjekin. Faleminderit dhe juve. Faleminderit.